Të nderuar televizionistë, dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin e përjavshëm Besimi Krishterë Ortodoks. Jemi duke ecur në ultimin e bekuar të Krishtit Vëlla, jemi në javën e tretë të Krishtit, pra hymë në të djelen e tretë të Krishtit, që quhet dhe djela e faljes së kryqit. Dhe përsëri sot do të flasim në lidhje me Krishtin. Pse? Ne kemi filluar një Krishtin ushqimore, pra ndalojmë gojën tonë, gjuhën tonë të shijoj gjëra ose ushqime që janë me bazë shtazore dhe në produkte. Jo se ato janë të këqija, por gjatë kësaj periudhe ne i ndalojmë ato për të ushtruar pra në këtë kreshëm, në këtë vetë përmbajtje ushqimore ose të shijes. Çështja është se nuk duhet ndalojmë vetëm këtu, sepse atëre ne nuk po bëjmë kreshëm, po thjesht po mbajmë një dietë, por duke filluar nga goja, nga stomaku, nga shija që vjen nëpërmjet gjuhës, ne fillojmë të mësojmë të kreshmojmë dhe të gjithë shqisat e tjera të trupit, syt, veshët, duart, edhe këmbët. Dhe prandaj edhe në këtë bisedën tonë të sotme do të flasim në lidhje me kreshmën, por do flasim për kreshmën e shqisave. Dhe në mënyrë të veçantë do flasim për kreshmën e shqisave të syve. Etrit e kishë konsiderojnë syt si dyert dhe dritare të shpirtit. Pra jo se vetëm nga syt na vjen drita e diellit, por nga syt marrim mesazhe që ndikojnë në botën tonë të brendshme shpirtërore. Prandaj edhe djalli që është armiku ynë i padukshëm e shfrytëzon syrin si një dritare ku ai sjell mesazhet e veta, sjell pamjet e tij të shëmtuar, të mbushur me lakmi sysh, dëshirimi ish dhe krenari jetë. Dhe këto ikona të djallit që fatkesis sot nëpërmjet edhe teknologjisë të komunikimit janë të shumta, ndikojnë direkt në botën tonë shpirtërore. Pra, këto imazhe i gjejmë të shumta dhe të shpeshta dhe të aksesueshme shumë lehtë në shtyp, në televizion, në kinema, në kompjuter, në celular, në teatr, në rrugë, edhe kudo. Dhe nëpërmjet tyre djalli kërkon ty dhe të na bëj të papastër në mendjen tonë, ta bëj të shkujdesur, të na nxiti lakminë, na nxiti dëshirat trupore, na nxisi krenarinë e jetës, dhe ta prishim edhe vetë kreshmën ushqimore. Prandaj duhet pasur kujdes në përdorimin e shqisave të syve që sipas shkencëtarëve ne marrim 80% të informacionit që është i jashtëm. Etrit e kishës e kanë trajtuar çështjen e syve, sidomos e përdorimit të shqisave të syve gjatë periudhës së kreshmës. Shënja Angojarti i referohet kësaj teme kur na thot: njeriu është më i çmuar nga të gjitha qenjet në krijim dhe nga pjesët e trupit tonë syri është më i çmuari. Prandaj Perëndia i dha dritë syve dhe jo më kot, por në atë mënyrë që edhe pse ky gjymtyr është i vogël, në përmasa është më i nevojshëm se të gjitha gjymtyrët e trupit. Sepse të gjitha pjesët e trupit tonë janë provë e urtësisë Perëndisë, dhe aq më tepër syri. Përderisa syri sundon gjithë trupin, jep bukurinë gjithë trupit, zbukuron fytyrën, është llampa e të gjithë gjymtyrëve, sepse sikurse është dielli për gjithësinë, ashtu dhe syri është për trupin. Nëse shuan diellin, shkatron dhe përmbys gjithçka. Nëse shuan syt, edhe këmbët do të jenë të kota dhe duart dhe shpirti do të humbas. Atëherë edhe dijet do të humbasin, sepse nëpërmjet tyre ne njohim Perëndin, sepse që kurse u krijua bota të padukshmet e tij, fuqia e tij e përjetshme dhe ynia duken qartë, duke marrë me mend me anë të atyre që janë bërë, kajsa të mos kenë se të thonë. Dhe këtu ai mbështetet tek letra apostull Pavlit drejtuar Romakëve. Pra, syri është jo vetëm thjesht një llampë e trupit, por më shumë se për trupin është llampë për shpirtin. Dhe pikërisht për këtë arsye ai vendosën një pozicion mbretëror, pra në pjesën më të dukshme dhe më të lartë, pra në kokën tonë, dhe këto pra sy do të bëhen shkaktar për shpëtimin tonë ose nga keq përdorimi i tyre dhe të humbjes son. Dhe kjo do na vi për shkak të neglizhencës. Pra, vazhdon shenjtori thotë: mendohu të lutem se shikimi është dhënë të lavdërosh Perëndin duke parë krijesën, por nëse ti nuk e përdor shikimin në mënyrë të mirë, ai do të bëhet burim i së keqes. Perëndia krijoi qiellin që
ti të admirosh të veprën e ti dhe ti falesh Perëndis, por të tjerët pasi braktisën krijuesin dhe këtu e ka fjalën për paganët, ju falën vetë qiellit dhe gjithë kjo erdhi nga neglizhenca dhe marrëzia e tyre. Prandaj të dashur më Krishtin, neve duhet të mirë përdorim shqisën e shikimit ose sytë tona për çfarë qëllimi ka vendosur Perëndia. Pra, si thot apostull Pavli, çdo që të hani, të pini, të çdo gjë që ta bëni për lavdit Perëndis. Edhe shikimi duhet përdorur për lavdit Perëndis. Që do të thot? Duhet të shikojmë ato që Perëndia ka krijuar për neve, t'i japim lavdi Perëndis dhe të shikojmë rrugën që ka caktuar Perëndia për shpëtimin ton. Dhe mos jemi si ata të verbrit që u leqin të verbrit. Që do të thot të përdorim shikimin jo vetëm trupor, por shikimin shpirtëror. Por shikimi trupor ndikon tek shikimi shpirtëror, sepse në qoftë se ne do të marrim imazhe të pakontrolluara, të cilat kanë brenda lakminë e syve, dëshirimin e mishit dhe krenarinë e jetës, pa tjetër, të gjitha këto imazhe që ne do i marrim nga neglizhenca dhe pakujdesia, do të vinë në botën tonë shpirtërore, në psiqikën tonë dhe do deformojnë dhe shikimin tonë shpirtëror dhe moral. Dhe pastaj, njeriu do mëkatoj. Shënja Anguja Artja, duke interpretuar apostull Pavlin, i cili shkruan në letrën e Romakëve që duhet i afrojmë trupat tan si sakrificë të gjallë, të shenjtë dhe të përqyeshme për Perëndin, shikon se si e interpreton ai e shtjellon këtë apostullat të apostull Pavlit. Pra, trupat tan duhet të jenë një sakrificë e gjallë për Zotin. Shikoni si thot, le të mos shikoj syri asgjë të lig dhe është bërë sakrificë. Gjua le të mos thot asgjë të shëmtuar dhe do të bëj ofrim. Dora le të mos bëj asgjë të palishme dhe është bërë holokaust, pra therore. A janë syt fajtor për mëkatet që bëjmë me ta? Del një pyetje që ne duhet ja bëjmë vetes dhe njëri tjetrit. Kësaj pyetje i përgjigjet përsëri shenjtori. Sigurisht që shkaku i gabimeve nuk është as pak syri, por dëshira e shfrenuar. Sepse syri është krijuar duke qenë se me anë e tij vëzhgojmë krijimin e Perëndis, të mallëdhërojmë dhe krijuesin e gjithë krijimit që është vetë Perëndia. Por puna e syrit është shikoj, por jo të shikoj me dinakri. Këtë pra e bën mendja, nuk e bën thjesht shqisa e syrit, e cila drejton nga brenda syrin, sepse Perëndia thot e krijoi gjymtyrën e trupit që të jenë të dobishme në kryen e veprave të mira dhe lejoi që ato të drejtohen nga substanca jo trupore, domethënë shpirti. Sepse sytan fizik nuk janë as pak të dobishëm kur syt e mendjes janë të verbuar. Shikoni se shenja e Angujartit na thot një të vërtet shumë të madhe, që shisat që kemi ne, shisat trupore, në vetvete ato nuk janë as mira as këqija, pra varet si i përdorimi ne, sepse ato janë thjesht organe ose më mirë themi shqisa fizike që vjen në punë, vjen në lëvizje, vjen në përdorim nga shqisat shpirtërore. Pra, janë syt shpirtëror që drejtojnë syt tona trupor, ose po ashtu janë dëshirat tona, brenda vetes tonë, në shpirtin tonë, që drejtojnë shqisat tona. Por edhe shqisat tona, në qoftë se ne i lëmë pa kujdes, siç thash, manipulojnë botën tonë të brendshme shpirtërore. Kështu që njeriu është një qenie psikosomatike, shpirt, trup, dhe ai duhet ta mirë qeverisë veten e vet. Pra, edhe nga jashtë, edhe nga brenda. Për këtë arsye syt e mendjes kur i lëshojnë frerët, atëre të gjithë gjymtyrët e trupit e humbin kontrollin e tyre dhe i dorëzohen dëshirave të liga dhe atëre vjen katastrofa. Përmbytja në pasione, përmbytja dhe degenerimi në mëkate dhe pasaj vjen edhe bas mëkatit vdekja e shpirtit. Prandaj, Zoti ynë Jezu Krisht, duke ditur tundimin e lehtë të natyrës sonë dhe atë mos kujdesin dhe mos përdorimin e mirë të shqisave, sidomos të syve, ai pengon pamjen të cilat nxisin mëkatin. Shikoni çfarë thot. Por unë po i them,
Kushdo që vëre gruan e tjetrin me dëshirim, ka kryer kurorshkelje në zemrën e vet. Pra Krishti kërkon që ne të edukojmë syt. Pra mos i lëm syt të kullosin vend e pa vend, sidomos për ato që nuk janë tonat. Për shembull gruan e tjetrit, burrin e tjetrit, ë? Dhe këtu nuk bëhet fjalë vetëm kur e shikon atë në rrugë, ë? Pra kur kthen kokën nga pas, por kur e shikon edhe ulur në shtëpi, në si them në ulur në atë divanin tënd ose koltukun tënd dhe je duke parë në televizor persona të tjerë që aktrojnë ose lozin film ose diçka tjetër, dhe ti shikon ato me dëshirim. Pra në këtë moment, nëpërmjet syve të tu ti ke futur demonin e kurvëris brenda shpirtit tënd dhe kur bashkëpunon me këtë demon kurvëris, pra ti e dëshiron personin që e shikon, atëherë ti ke thyer kuror në zemrën tënde. Pra nuk e bën një tradhti si them konkrete, por e ke bërë tradhti mendore shpirtërore. Kjo pasaj do të çojë në tradhtin konkrete ose në abuzimin e vetes së vet. Por në sy të Zotit kjo quhet tradhti bashkëtorë, ose kur je i pamartuar quhet kurvëri. Bëni kujdes nga shikimi, sidomos gjatë periudhës së kreshmës. Gjatë periudhës së kreshmës ne duhet të edukojmë jo vetëm gojën, edhe gjuhën, edhe stomakun, që të mos hanë me tepri ose gjëra të ndaluara ose të shishme, por edhe shqisat dhe në mënyrë të veçantë syt. Mësoni që syt të edukohen. Gjatë kësaj periudhe minimizoni gjëra të tepërta, sidomos në televizor. Televizori tani na është bërë një smundje, një është bërë një varësi, dhe tu flitet për televizori, flitet për celularin, flitet për tabletin, flitet për lloj-lloj mjetesh komunikimi vizive, të cilat këto janë bërë një varësi që nga fëmijët e vegjël deri tek të moshuarit. Dhe në njëherë kur haron celularin, të duket sikur ke dalë pa kokë dhe nuk mund të vazhdoj jeta normalisht. Kjo është një nga sindromat e kohës sotme. Por çështja është që neve duhet të edukojmë shqisa tona, shikimin ton që të marrë atë çfarë duhet, ta përdorojmë ne televizorin, internetin, celularin, kompjuterin, gjithçka tjetër që kemi në komunikim viziv dhe jo të na përdorin ato. Dhe duhet vëmë dhe një kanon, duhet vëmë një rregull. E mira është mos shikojmë gjatë kësaj periudhe televizor, por në qoftë se kjo është e pamundur, do heqim dorë nga disa gjëra të cilat na manipulojnë ndjenjat, për shembull filmat. Filmat shpeshherë janë të dëmshëm sepse filmi të nxjerr nga realiteti. Filmi është diçka e sajuar nga një regjisor, dhe ti duke qenë një gjendje normale, shikon një realitet tragjik ndërmjet dy personave ose një ngjarje. Dhe ti manipulohesh në ndjenjat e tua dhe hyn brenda atij realiteti që është virtual dhe kjo të dëmton botën tënde shpirtërore. Ose aq më tepër kur bëhet fjalë edhe për pamjet pamorashme. Detyrimisht ato pamje që ti do si shikosh në neglizhencën tënde, ato do të hyn brenda teje dhe bashkë me pamjen vjen dhe demoni kurvëris dhe do fillosh të ndjesh dhe ti dëshira seksuale të pakontrolluara, të pamoralshme, dhe patjetër gjatë periudhës së kreshmës ne kemi edhe një kreshëm edhe nga si them nga kontakti fizik. Flasim për çiftet e martuara që janë bashorë dhe bashorte. Pra do t'i krijosh vetes një vështirësi tjetër, aq më tepër do të kurvërosh me mendje me personat që ti i shikon. Ose kur bëhet fjalë edhe për filma me aksion, me dhunë ose diçka tjetër me vrasje. Këto përsëri na manipulojnë, na i ngurtësojnë zemrën, na bëjnë gjaksor. Kështu që çfarë kuptimi ka nëse ti, unë, kushdo tjetër nuk kam mish, nuk kam bulmet ose në produkte dhe pra jemi në rregull me gojen, me stomakun, me gjuhën, por lejojmë sytan të ushqen vend e pa vend me pamje dhe mëkate, me pamje që na çojnë në mëkate të rënda trupore ose na manipulojnë gjithë ndjesitë tona, çfarë kuptimi ka kreshme? Asnjë kuptim. Për shembull, njerëzit janë bërë shumë varur edhe nga këto filmat serial, telenovelat, gra edhe burra bashkë. Është mirë që gjatë kësaj periudhe duhet shkëputemi nga kjo varësi. Të marrim një vendim, nuk do të shikojmë më seritë e telenovelave, sepse dhe ato nuk janë
asgjë veç se një realitet i trilluar, janë marrë disa elemente nga jeta dhe pasaj janë trilluar, çfarë shpikë regjizori dhe ne bëhemi viktima të mendjes së regjizorit. Dhe na japi një realitet të deformuar dhe na nxisin, që neve ti bëjmë ato që shohim në marrëdhëniet tona shoqërore që shpeshherë bien ndesh me moralin ton të krishterë. Prandaj gjatë kësaj periudhe merr një vendim, nuk do të shikojmë filma, nuk do të shikojmë emisione të cilët nuk janë me pamje të moralshme. Patjetër që duhet jo vetëm gjatë kësaj periudhe, por gjatë gjithë periudhës së vitit. Ose do heqim dorë nga telenovela, do bëjmë një premtim zoti, nuk do shikojmë filma, nuk do shikojmë telenovela, dhe kjo është një kreshëm që ja vlen në lidhje me shikimin. Ndryshe, atëre kreshma ushqimore do t'ju shkojë kot dhe ju nuk do arrini asnjë kundi, përkundrazi, do shtrëngoni veten nga ushqimet, por do lironi veten nga shikimi dhe do bini në mëkate trupore, dhe aq më tepër do prishni marrëdhënien me Perëndin, marrëdhënien me njëri tjetrin dhe do i bëni dëm vetes tuaj. Shikoni se sa i prerë është Zoti në lidhje me shqisat që na çojnë në mëkate. Në qoftë se syri të çon në mëkat, më mirë hiqe thot. Më mirë hy me një sy në parajsë sesa të shkosh me dy sy në ferr. Po ashtu thot, në qoftë se dora jote çon në mëkat, më mirë prite thot, më mirë me dy duar, më mirë me një dorë në parajsë sesa me dy duar në ferr, po ashtu flet edhe për këmbën. Pra, shikoni sa rigoroz është. Nuk lejon, nuk toleron që ne t'i keq përdorim shqisat, sidomos edhe syt e ballit, të cilët janë kaq të vlefshme, por që përdoren dhe kaq shpejt nga tundusi, nga armiku ynë djalli, që kërkon na i prish të gjithë të periudhë të kreshmës. Dhe mos harroni se kur Eva, që ishte para që ra në mëkat dhe pasaj Adami, kur djalli shkoi pra ta tundoi Evën, dhe u fut tek gjarpri dhe foli nga gjarpri, djalli gjeti një moment kur Eva ishte afër pemës së të mirës dhe të keqes, dhe po e shikonte pemën, po e vëzhgonte pemën, dhe pema thoshte ishte e lakmueshme për syt. Kuptoni? Pra, këtë moment gjeti djalli, kur Eva shikonte frutin e ndaluar, e lakmoi dhe tundoi që ta haj. Prandaj, atë që shikojmë, atë dhe do dëshirojmë ta kryejmë dhe patjetër rrezikojmë ta bëjmë. Në qoftë se është e mirë, shumë mirë, po në qoftë se është e keqe, është një dëm shumë i madh për neve. Prandaj, kreshmoni nga shikimi dhe nga të gjithë shqisat, që t'i jepni kuptim dhe qëllimin e vërtet që ka kreshma. Por le të flasim dhe për diçka tjetër që ka lidhje përsëri me kreshmën, do të flasim në lidhje me indiferencën ndaj mëkateve të tjerëve. Në gjatë kësaj periudhe ne themi dhe një lutje që është lutja e Shën Efrem Sirianit, Zot dhe mjeshtër i jetësive. Dhe thuhet atje, më ndihmo të shikoj fajet e mia dhe mos e gjykoj tim vëllah. Dakor. Patjetër që Zoti thotë mos gjykoni që të mos gjykoheni. Dhe gjykimi është i ndaluar. Po çfarë është gjykimi dhe çfarë është kritika? Gjykimi është kur neve pa pasur një fakt real, për një person, për një ngjarje, vendosim me amëndsin ton, ose me disa fakte që nuk i kemi fort të egzaminuara ose të sakta, dhe vendosim me amëndsi se kjo ka ndodhur kështu, ai ka menduar kështu, e ka bërë këtë kështu, pra nuk kemi asgjë reale. Kjo është një gjykim i padrejtë. Ose ku ne gjykojmë për fundin e një personi, pra ky themi që ky do të shkojë në parajsë, edhe ky është një gjykim, pavarësisht dëshirës mirë që kemi, ose ky do shkoj në ferr. Dhe ky është një gjykim. Asnjëri nga nesh nuk ka të drejtë dhe s'mund ta bëj këtë gjykim ndaj një personi kushdo qoftë ai, sepse atë e bën vetëm Zoti. Këta njerëz që gjykojnë, që çojnë në parajsë ose çojnë në ferr, këta bëjnë punën e Antikrishtit, i cili do kërkoj të ulet në fronin e Zotit. Pra ai do thotë un jam Krishti. Kështu që gjykimi i takon Perëndisë. Dhe gjykimi i plot për një situatë, për një ngjarje që ne nuk e dim, nuk e kemi parë, nuk kemi fakte, ose dhe për gjykimin përfundimtar të çdo njeriu se si do përfundojë jeta e tij dhe ku do vendoset. Kjo i takon Zotit. Por këtu po flasim për indiferencën tashi, indiferencën ndaj atyre që mëkatojnë, pra ndaj atyre që përpara shikimit ton, syve tan, bëjnë vepra mëkatare.
Këta mund të jenë njerëz tanë të afërt familjes, por të vllazërisë, të shoqërisë e tjerë. Shikoni çfarë përgjigje jep Shën Vasili i Madh këtyre indiferentëve. Jo thot, nuk duhet të qëndrojmë indiferent për njerëzit tanë që mëkatojnë. Dhe ky mendim i tij, thot, këtë mendim Shën Vasili e mbështet tek shkrimi i shenjtë. Dhe thot, ka një urdhër shumë të qartë në dhjetën e vjetër. Në librin e Levitikut lexoj. Zoti thot, qortov qinjin tënd, por mos u ngarko me asnjë mëkat për shkak të tij. Po ashtu, edhe tek Ungjilli, Zoti thot, edhe në mëkatoftë yt vlla ndaj teje. Shko dhe qortoje vetëm për vetëm, dhe në të dëgjoft, e fitove vllan tënd, por në mos të dëgjoft, merr me vete një ose dy veta që qëndrojnë çdo fjalë në gojën e dy ose tre dëshmitarve, dhe në mos i dëgjoft as ata, thuaj të kishës. Dhe në mos e dëgjoft as edhe kishën, atëre le të jetë për ty si një pagan dhe ta grambletës. Pra, Krishti që na thot mos gjykoni, që të mos gjykon, na thot tani shkoj qortoje vllain tënd. Pra, jo vetëm, por edhe ku nuk dëgjon merr dy dëshmitar, pastaj çoj përpara kishës. Fjala kishës e ka fjalën tek episkopi, tek prifti enoris, jo ta nxjerrim gazetë këtë, por dhe atëre kur ai nuk dëgjon dhe këmbgul në gabimin e tij që ti je i qartë që ai e ka bër, atëre ti do ta trajtosh si një tagambletës dhe mëkatar, pra nuk do kesh më lidhje me atë. Përsëri në vijim Shën Vasili i Madh duke mbështetur në shkrimin e shenjtë, na thotë që jo vetëm nuk duhet qëndroj dikush indiferent ndaj atyre që mëkatojnë, por duhet bëj çdo gjë të mundur që t'i qortoj ata. Por pse? Sepse në të kundërtën mëkaton dhe do dënohet edhe i krishteri që nuk qorton vëllain e tij në Krishtin që mëkaton. Prandaj të dashur me Krishtin, ne kemi një përgjegjësi, jo vetëm për vete, se si zbatojmë porositë e Perëndisë, por kemi përgjegjësi dhe për atë që kemi të afër. Dhe i afërmi nuk është ai thjesht që kemi një lidhje gjaku, kurshie, farefisnie, por i afërm është ai që është aty, afër me ty tani. Dhe sidomos me ata që kemi të njëjtës familje shpirtërore, pra me ata që jemi të krishterë, neve, pra vëllezërit e motra me Krishtin, ne nuk mund të jemi indiferent ndaj jetës së tyre, ose aq më keq kur ata bëjnë një mëkat. Ne nuk mund themi s'mo duhet mua, nuk do gjykoj unë, edhe unë shikoj punën time, ai shikoj punën e vet. Kjo nuk është e vërtet, sepse Zoti ka thënë tjetër gjë. Po ashtu, po lexojmë në dhjetën e vjetër, Zoti na flet në përmjet profetve dhe më konkretisht thotë në qovë se e shikon vllaun tënë që po bën një gabim dhe nuk i flet ati, unë do të kërkoj ty shpirtin ati, por në qovë se ti i flet edhe ai të dëgjon, e fitove shpirtin e vllait tënë, por në qovë se i flet dhe ai nuk të dëgjon, atë ti i liruar nga shpirti i ti. Pra të dashur më Krishtin, në qovë se shikojmë një vllaun tonë, një motrën tonë në besim, që shkel parimet ungjillore, shkel ligjin e kreshmës, sepse tani jemi duke kreshmuar të gjithë, të tani nuk mund të themi neve që unë nuk jam duke kreshmuar dhe kreshma ime është e fshetë. Zoti thot kreshmë bëj fshet kur ti e ke një kreshmë personale, por kur ke tani një kreshmë që është e një kreshmë e të gjithë kishës, i gjithë trupi i Krishtit kreshmon, pra gjithë kisha militante kreshmon, ti po e shikove vllain tënd që është aty afër dhe e shkel kreshmën kur ai nuk ka asnjë justifikim, nuk më thuash s'ka ç'më duhet mua. Po patjetër thuash, vllai im, motra ime, pse nuk kreshmon? Pse e shkel kreshmën? Pse nuk e mban kreshmën? Ti këtë shëndet, mosh, mundësi. Pse? Patjetër që duhet t'ia themi dhe kjo është në të mirën tonë. Un po flas për kreshmën, po kemi edhe shumë raste të tjera kur shkelen porositë e Perëndisë, kur gënjehet, kur vjedhet, ku bën një jetë pamoralshme, një marrëdhënie jashtëmartësore, si mund të qëndrojmë indiferent ndaj tjetrit? Atëre, kjo do jetë në dëmin tonë. Patjetër ai do dënohet, por do dënohemi edhe neve. Dhe Zoti ja thot, pse nuk i fole, pse nuk i the një fjalë, dhe do na kërkoj ne shpirtin atij. Ka shumë raste në dhjetën e vjetër, të cilët i kanë përmendur dhe shenjtorët. Për shembull, Shën Vasili i Madh përsëri na përmend një rast në dhjetën e vjetër, na përmend rastin e një izraeliti Ahari, i cili voldi një shufër ari nga paganët. Perëndia e dënoi gjithë popullin e Izraelit, pavarësisht nga fakti se njerëzit nuk e dinin
se kush e kishte bërë këtë dhe çfarë ishte marr, por Perëndia e qortoi gjithë asamblen, gjithë komunitetin, sepse ata mbanin brenda tyre një përgjegjës të një mëkati, duke shkelur urdhën e Perëndisë që tha mos merrni asgjë nga paganët, por çdo gjë digjeni. Dhe vetëm atëre kur ai doli në sken dhe populli e dënoi, vetëm atëre u ndaluan dëshkimi tek populli Izraelit. Ose kemi një rast tjetër tek prifti Ili, i cili kishte djemtë e tij që e shkenin ligjin dhe porosinë. Dhe ai ishte edhe lajmëruar nga të tjerë që djemtë e tu nuk sillen mirë. Shikoni se Ili, ky prifti, i qortonte fëmijët e tij duke thënë: "Mos bitemi, sepse zërat që dëgjoj nuk janë as pak të mira." Por ai nuk u qortonte ashtu siç duhet, nuk merrte masa, nuk ishte i rrep dhe i lindte të lirë fëmijët e vet. Po çfarë ndodhi kjo? Kjo situatë, kjo neglizhencë, kjo tolerancë e prindit, e priftit Ilia, nuk ishte vetëm e keqja e tij dhe e keqja e fëmijëve të tij, por ishte edhe imazhi i gabuar që jepte gjithë komunitetit, se kur bëjnë kështu fëmijët e priftit, prit populli atëherë. Atëherë Zoti u zemërua dhe e lejoi që Izraeli të pushtojë nga Filistinët, madje dhe arka e besnikëve të merë nga Filistinët, dhe vet Ilia do vdiste në një mënyrë të frikshme, tragjike, bashkë me fëmijët e vet. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet bëjmë kujdes, sidomos për ata që kanë një përgjegjësi në komunitet. Ndër këtu flas për klerikët, për priftërinë, për familjet e tyre, gratë, fëmijët e tyre. Duhet të jenë të kujdesshëm, sepse në qovë se do tolerojnë në familje të tyre, në fmitë të tyre, ata do jenë një shëmbull negativ për gjithë enorinë, për gjithë komunitetin. Si do ketë kurajë një prift të mësoj komunitetin, të qortoj, të ndrejqë, kur ai nuk ka qortuar familje e vetë, gruan e vetë, fmitë e vetë, kur i lejon ata që të mëkatojnë haftasin, kur i lejon që mos vishën në mënyrë të moralshme, kur i lejon që të bashkëtojnë prokuror, atëherë si do i thuash ti komunitetit dhe besimtarit që ti ke bërë gabim, ai ta kthen, ti shiko familjen tënde. Prandaj duhet pasur kujdes dhe ndizet zemërimi i Perëndis në të tilla komunitete, të tillë klerik, të cilë nuk bëjnë kujdes me vetën e tyre, po edhe me familjen e tyre, me fëmijët e tyre. Ata duhet të jenë shembull që të kenë impakt të tjerët, jo vetëm me fjalën, por sidomos me shembullin. Shikoni se apostull Pavli qorton në letrën drejtuar Korintasve ata të cilët u treguan indiferent, ku brenda Korintit kishte një incest, pra brenda komunitetit të Korintit ishte një krishter që jetonte me incest, pra ishte i martuar, bashkëtonte me njerëkën e tij. Dhe ata e quajtën si jo diçka normale, patjetër, por u treguan indiferent dhe e pranonin këtë njeri, duke thënë ç'na duhet kjo, kjo është puna e tij, është jeta e tij, s'kemi pse ne gjykojmë. Por shikoni, apostull Pavli i qorton shumë ashpër dhe ju krekosët thotë, e nuk vut kujën që të bëhet nga mesi juaj ai që bëri këtë punë. Shikoni se sa i drejt për drejt është apostull Pavli. Gjithashtu, kur komuniteti i Korintit u vu në lëvizje, e kuptuan gabimin dhe e përjashtuan këtë njeri që kishte bërë këtë mëkat që as pagan nuk ishin bërë, për qortim, atëre apostull Pavli i shkruan përsëri në letrën e dytë, sepse ja, po ajo punë hidhërimi juaj si pas vullnetit të Perëndis, sa kujdes sollit e ju, po sa shfajsim në mënyrë që tani të jeni të justifikuar për ballmeje, po sa zëmërat krijoi brenda jush kundër atij që mëkatoi, po sa frikë thot dhe sa se mos ndoshta dënoheni për Perëndis, po sa mall për të më parë përsëri, po sa zell për Perëndin, po sa shpagim kundër të keqes, në të gjitha treguat veten tuaj se jeni të pastër në këtë punë. Prandaj të dashur më Krishtin, nuk mund të qëndrojmë indiferent, si në familje po dhe në familjen e madhe, që është të kisha, në komunitetin ton, duhet i pari kleriku, prifti, dhjaku, psalti, kishtari, pasaj dhe të gjithë tjerë, duhet jemi një familje madhe dhe duhet kemi kurajë me shumë bonsens, me dashuri, me përullësi, pa vën, si tem, të lalin, por të kemi dhe të marim veçan vllahun ton ose motrën ton që bën një gabim, themi, këtu nuk je mirë, këtu ke bërë gabim, këtu ke shkrirë ligjin e porosisë,
këtu si them nuk je sjellur si një I krishterë. Dhe patjetër këtë duhet ta bëjmë, nëse nuk na dëgjon, do të marrim edhe dy të tjerë nga kisha. Nëse nuk I dëgjon, do të çojmë tek prifti, tek episkopi. A nëse nuk e dëgjon ata, atëherë do ta nxjerrim jashtë, sepse një dele smur prish të gjitha delet e tjera ose një mollë krimbur edhe e prishu prish të gjitha mollët. Prandaj Shënjo Angojarti, një tjetër at I madh I kishës, e shikon këtë çështje nga një këndvështrim tjetër, siç e pa dhe Shën Vasili, shumë më njerëzor, por dhe kishtar. Do të thënë, nga këndvështrimi I manifestimit të dashurisë tot ndaj atij që mëkaton ndaj Jezu Krishtit. Shikoni çfarë thotë ky shenjtor. Indiferenca jon thotë, ndaj atij që mëkaton provon se ne nuk e duam atë. Por ne nuk duam as trupin e kishës, pjesë e cilës është edhe mëkatari. Kujarti shenjt këshillon që të tregojmë interes për vëllain ton që ka mëkatuar dhe ta qortojmë atë por me shumë qetësi dhe me maturi dhe jo me zemërim. Pra vendos edhe kriteret e këtij qortimi. Nuk duhet të themi se nuk na intereson çfarë bën tjetri, sepse gjithë secili do të mbaj barrën e vet. Është një si them keq interpretim I fjalës apostull Pavlit te Galatasit. Është një gabim të dashur më Krishtin kur neve veprojmë si heretikët, të cilën marrim vetëm disa pjesë për si them të shkëputura nga shkrimi I shenjtë dhe të perifrazuara dhe nuk I shikojmë këto në kontekst. Kështu pra dalin herezit. Kështu pra ne justifikojmë gabimet tona. Pra, gjithsesi do të mbaj barrën vetë, themi ne. E ka thënë apostull Pavli. Pse duhet unë të merrem me barrën e tjetrit? Po jo. Jemi dhe ne fajtor, vazhdon Shënjo Angojarti, sepse ndërsa e pam atë që gabonte, nuk e sollëm në rrugën e drejtë. Nëse në përputhje me ligjin e Mojsiut, nuk duhemi të tregojmë indiferent as me kafshën e armikut ton, pra kur e shikon kafshën e armikut thotë të rënë në grop, nxirre thotë ligji. Sa më tepër thotë, për shpirtin e armikut ton që humbet, por aq më tepër thot për shpirtin e mikut dhe vëllait ton më Krishtin. A e kuptoni se çfarë përgjegjësie kemi neve, si klerik dhe laik për të mësuar, për të qortuar dhe korrigjuar vëllain ton. Prandaj nuk do të justifikohemi si Kaini që tha para Perëndis, mos jam unë rojtari I vëllait tim. Dhe të themi çfarë na intereson ne për atë që mëkaton? Këtë justifikim Gojarti I shenjtë e konsideron jo thjesht të papranueshëm, por dhe jo njerëzor dhe antikrisht, dhe për këtë arsye ai thekson. Prej tyre lini të gjitha të fqijat, fakti se ajo që I përket trupit ton, mendojmë se është e huaj. Dhe vazhdon. Pra mos u bëni njerëzor, as të pamëshirshëm, as indiferent, sepse fjalët që thuaj janë fjalë të egërsisë së madhe dhe indiferencës. Këtë dëshmon fakti më poshtëm. Kur një pjesë e trupit tuaj vuan nga një sëmundje thotë, pse ti thua që nuk më intereson mua që vuan kjo pjesë e trupit? Jo vetëm që nuk I thua këto gjëra thotë, por bën gjithçka në mënyrë që edhe nëse nuk do të kesh asnjë përfitim për shërim, të paktën të mos akuzosh vetveten se u tregove indiferent dhe nuk bëra atë që duhet bëje për trupin tënd. Më pas A nuk do të kujdesemi kaj shumë për gjymtyrët e trupit ton dhe t'i lëmë pasdore gjymtyrët që janë të Krishtit? Pra flet tash nga kujdesi që ne kemi për trupin ton, pra nuk jemi indiferent kur vua një gjymtyr, por gjithë trupi angazhohet, sa më tepër ne do t'a bëjmë të për trupin e madh të Krishtit që është kisha dhe ne të gjithë jemi pjesë gjymtyre e këtij trupi? Dhe si është e mundur që të falemi për një mëkat të tillë? Dhe vazhdon. Sepse nëse nuk e përkull indiferencën tënde të ftohtë, duke thënë, kujdesu për këtë pjesë të trupit, për vllain tënd mëkatar, që është pjesë e trupit Krishtit, që ai të bëhet më I mirë dhe të paktën të ketë frikë, sepse a nuk është të mërshme të shohësh mishin e Krishtit të kalbet, do me thënë vllain tënd mëkatar dhe t'jesh ti indiferent, dhe me shumë dhimbje Shënjo Angojarti përfundon. Për këtë arsye, paka shumë u bën të gjitha, për shkak të indiferencës sonë dhe veprimeve tona shënjërzore. Kështu pra të dashur më Krishtin, duke më mbështetur tek shenjtorët, të etrit e kishës, ne duhet të dim mirë se si edhe duhet kreshmojmë, por gjatë kësaj periudhe dhe të ndreqim veten, por dhe të ndreqim
dhe të afërmin, vllajën dhe motrën tonë më Krishtin, në këtë udhtim të bekuar të Krishtit. Por çdo gjë ta bëjmë me përsi, me dashuri, dhe me dallim. Mendoj që këtu ta mbyllim edhe bisedën për sot, por të takuar në takimin tjetër. Deri atëherë, mirupafshim.